Kujdesen të kqyrin kam pe morën, për jetën le të pysen, se tash shumë është zor për me morë dikën, me kalu jetën me dikën, me njerëz, me familje, me morë vesh, se shumë po ko dorja, për force, bile fëmijën kur pe lojnë, o Zot, shumë, shumë raste, divorce, këto a janë nduhe, vrasje, e qëtë për qëta. Po duhet me nolë me mendue shumë. A të kish pengu nëse fatin e jetës ta propozon familja? Jo. Edhe në kisha menu që e dujnë ata ma të mirën për meje, ka pranue. Nga Mitrovica? Po. Punoni? Qa me ate? Qëtë, në fakultet në Korçë. Po, fakultet në Korçë. Po. Nuk jeni martuar, apo? Jo. Okej. A të sot, sa të vështirë me gjetë një djalë, ashtu taman që duhet. Vështirë, lloj tepër, se ata i kanë mendimet e veta, na mendimet e tuna, dhe tash me thonë vërtetën, kërkush nuk po menon njajt. Kështu. A, po të që është vështirë. Vallë. A, një jetën tënde, a ke dashtë naherë dikon? Që tash, ende jo. Kalumën? Jo. Okay. A do të çfarë ke për djemt? Kam le të kujdesen, le të për vetën, le të këqyr, kuj mas por le të kujdesen, le të këqyrin kam pe morën, për jetën le të pysen, se tash shumë është zor për me morë dikën, me kalu jetën me dikën, shumë vështirë për me martu që tash orë kua. A me që pak që të ngutën kohët të fundit shumë, që po ndahen? Po, për që ata po thom me këqyr, me pos kujdes, me fol, me njerëz, me familje, me morë vesh, se shumë po ko dorja, për force, bile fëmijën kur pe lojnë, o Zot. A të ka po që kjo pak më ndalë dhe me mendu se konë po vendos? Për që ata, që ta që po shumë, shumë raste, divorce, këto a janë nduhe, vrasje, e qëtë për qëta. Po duhet me nolë me mendue shumë. Pas te ma shumë po tradhtojnë, femrat apo meshkujt? Valloj, dy portë, edhe femrat. Shumë, bile që tash shumë janë bohe. Pse si pas te po tradhtojnë? Nuk e di, valloj. Gjithë, ko është mendimin e vend. As më me thonë ashtu, as për atu, as për këta. Që kish pengu nëse që familja ty ta kish propozu fatin e jetës? Në? A të kish pengu nëse fatin e jetës ta propozon familja? Jo. Jo, valla, s'më kish pengua. Edhe në kisha menu që e dujnë ata ma të mirën për meje, ka pranue. A i ma të mirë lidhet kur, do më thënë, njoftohen me familje edhe e propozon familjar? Po, valla, menaj që është ma mirë. Se njihem, folën e me vetem, ma mirë se na të rritet. Një mesazh gjitha femrave. Këshill. Si femër. Si femën... S'po di valla që më ju thonë. Kisha thonë mas pori ti më lidhëm me atë. Tani me kqyr mas pori që po bujna, me kujdes, pos kujdes kam pe morëm për jetën tonë edhe me menu edhe për dikën tjetër.